Ami Roma që shini ani mirë, ani ra ku që sa si u pas na pomere, na im që shemi lës shi, oj hyr, ohoja, po që e tu bumari këto? Tu e thujnë rojt. Po të ne, ma mirë në thujnë rojt, të diti, ha, tu e thuj, që ka e tu thuj veç kalë të zamë? Une me ka i gëtë dhenë, tu e thujnë rojt, që shpo kom që dhe. Se? Pse, vre? Pse dhe pse për thakë? Gjinja jepin pare sa të mujnë, mi ra botës rrëf e rrëtëm. Unë e vesh ti qëjtë dy gota verë, kretë botëa vjetë une. Edhe jo për të qka. Ja, vesh mi u kalzu për i noti, që aty në kretëve, a për atë në? Po? Që edhe ënë e di më bë aktore. E të dhja ja ishën bë aktore, për tomë. Ja, po, mire, ja ki bësë jaj djalli vëcër. Si dhe për djallë? Aj lulli vëcër, bërë. A nishë lulli. A, që ka bë lulli vëcër? Me hoxën, ja bën hoxëa. A, lull, pëse së për e nërtë, asë më të utë është që vjenë shëjtani e të mera? Që? Kjo, vëlla, unë stutë në për shëjtani të heq. Tutë për tutë, të të ti. Se ti e aj që gjithë të premte, zi e tërë full për shëjtani. O, bëllë mire ka. O, ku ku isha laj bët njëri se, o, zëtë, o, zëtë. O, zëtë, o, zëtë, nuk po moj me besu që budalakia nuk o skej. Ja, ndetë sotit, nejmë, ndetë sotit budalakia nuk o skej. Jo, jo. Me lës, a mërë e vesh? Miki, lëra, besëni. Mërë a thuj. Besëni që budalakia nuk o skej. Mërë a mërë e vesh, bire që të vesh që të. Budalakia s'ka skej, mërë e mërë e mërë e mërë e di. E di që s'ka se u mbëtu të po e të një gjithë shka, e kërë së më shumë menë, vishë ma budalë për bëmi. Për da të konë me mësuna i sen në hamamin, për te e po vetë në ata vajde. Jena dolë me kullin me bëkëru, ka vesh në pesë, së ku e mirë, hajtë për shëtitim. Hecë, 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 për kalonë afër kafiqit aty, kur për shofim këm shilaki, nej, sa ta një me gjysa, gjysa jënë të mirë. Po, ja, po. Edhe kena ta shëshnija tjetër, një me dhe ata gjysa jënë të mirë. Po, po, këtë ka gjys, po, edhe u tekna ta, a, hyra i kule, hajdi një me provu, që të venë, thasë asi, unë zdojshë adin vike këtë, nuk dëjshë a mire fuzu. E të ollë mo! E lavë, e muhabet, e kesh, e falë, o naim, merë në përgoj gjithë konë. Angus gra, angus bura, zdi, zdi a zetë. Po dhe? Kur që lënë aty doktori me gru. Daj! Gruja tina është, ka gjani farë. Gre, shire, ka da të apitapi një gërëshon, prit, në në. Aja, ka dikonë. Për ti s'ki pijë edhe për ty se ka kërkën. Për mu se unë s'pë di shafë. Ti se din, a unë e kejti di. Aja ka mo, ti s'din. Kjo e din. Kjo e s'di sen, kjo e din. Aja ka di ka. Ja, po. E di ka doktor. Ja. Ka shë doktor. Burë jem të natën full në gjumë. Ha. Që kam i bo? Ha, koraj. Je pja tha shansën pak me full gjatë ditës e nuk të full natën. E të doktor, po, qëta? Ki gjys, ta kësoj temës, ta kërë gjë si pengon. Me flet? Hëtë si pengon, ta tinkë në kry, që t'ja fa për flet, ajo s'lin. Po flet, gjithë kanë, me gjithë kanë me kudan, po. Po va, apo, ha? Ju, të? Ta kërë gjë si pengon, ta sët, ta jëmë shku, qu pe i gjumit, heq, qu mëri si dush mu qu, a, ja, ja, nuk duhe. Qu mëri, ja, pa duhe, ja, s'pa duhe, a, qu. A, nuk duhe. A, ti nuk pa dënë, pas qare s'ki. Pse kishëm? A, që që, ta pëse s'kom qare? Ta se ti e mësu, si a i qurë. Qe?
të mashti në këllën. A me kjo tjetra këshin, kjo kjo kështë e mira. Po, ajo nga të asaj. Kuko e lëmja të, tha që po të merë ka gjumë, tha gjithë kënë. E lumja të tha që po fleshe se mu më ka i gëgjumi më ka lë. Që bash prom bilen kre vetë që atë mu në ju se lëpë shëlluk. He që nuk më isha me flejt, bile i thash burit, o burë, së më po flej bre. Kërë të më këthuja i s'po flena, po normal, drejt që kur nuk flej. Ja, po, ja, po, ja, po, e, ku më rezët. E. Qka he? Qka fëllë që ti me atë? Andin a i zjarë fiksi që t'ke po, nga të mirë. Po, që ta t'ke vetë, qa fëllë që t'ke? Po i bukur, po i je. A po, ja i mi, kja vëlla. Dë vetë, a një zjarë fiksi, mo! Po, qka i të ishe? Allah, hile, qka keshë, thash atë natë kure pështove atë plakën. Hë? Pipi i zjarë me të aty. Hë, qa tha? Po, tha, ku mës me kjesht, tha shkaj, tha unë e nëzire, tha pe i zjarë me pështove. Qyshe kom kapën, ngrëk plaka të më prek, hap, hap, ja shpinës, ja krahjeve, ja një në pek qyre, qa ki? Kërë me dhe, a, djali jem, që ma qove mallin e natës dasmës që më kapën ngrëk. Pa shka po zhuri zhuri, plaka. A po, o, kuku, që the, dasëm e jë burë, mere me menë, kë glëmoci, aktëri që këmë në shpe. A e dinda e noj që më ka thonë. Që zdi sa ditë të më thënë dëpsohu, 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 ka dollë për këtë, a dëpsohu, tha se je bo, tha si kom bojnë. Ku? Ku që më ka ordhi në noti, si dzidza më që të shemë. Dhe mu më kishë ordhi në noti bëdhë. Heqën e ani, ku notën e parë, po dhe mu ga gjubitën e heqë. Notën e dytë, eqë, notën e tëtë, bile pak më fortë kërdi kur ta. A be zemër, tha këtheu pak, tha këqërëm, tha mësë bë që ashtë. A ti burë, thash. Lejkë të fërë, thash, trusë bëthën që aty flejkë. Ku ki poti me dhisë kombojnën për një fije kështë? Po, familja, pas ke bojnë. I kalzova kështë aktor, këtu. I aktor për aktor, kam që kë nga të meje. Cëllë pëse? Që kam që shtu nga të meje. Që u që shkëj, dikona? Që u shkëj nga... Po, që ka hapë, pëse? Pëse? Që shketu nejt, kap telefonin e përmas shpinës tem, që mës me nina kërkush. Po? Kishë si tinza. Po? Be thirë grune dhe po folë. Allo, aja Allo, e doshur ku je? E? Tha, në Prishtin, te ura, Midrinin. Shë! Kjo pjabën. Oj, zemër, nuk ka drinë në Prishtin. Mës ki gabu. Thot, po, a një që ka pe drinë në telefon, e meru vesh me to, e këshërë. A një që, e që, e që, e që. E vaj kështu. Lakë në kopë, zdjak i po. Po, të kërë. Hop, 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 si ti në zadë, fop, shkoj. Shaj kja këtu, shkoj. Të një marinë. Po e komë në një dosë temin, një farë dërzëll Washingtonin. Po? A i thot, aktrimin nuk është punë, është privilegjë. Bravo, shumë mirë! He, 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 he!